Vendimi i dieshëm i Bashkimit Evropian ishte sigurisht një vendim që shqiptarët nuk do të dëshironin ta dëgjonin asnjëherë. Dita e ditshme dhe ditët e tjera në vazhdim do të jenë ditë të trishta për shqiptarët në vend të një dite gëzimi që ata e prisin me padurim. Shqiptarët kanë kuptuar qartë se Europa është me ta, por për fatkeq shqiptarët dhe ardhmja e tyre europiane janë sot pengi një njeriu të vetëm, janë pengi e dramës dhe i bllokimit të rrugës europiane vetëm prej tij. Bashkimi Evropian ka treguar qartë se cilat janë pengesat konkrete, cilat janë plagët e thella dhe problemet kritike që i ka hapur Shqipërisë sot Edi Rama. Bashkimi Evropian tregoi qartë se rënimi i themelit të demokracisë në Shqipëri, që është vota e lirë dhe e ndershme, shitblerja dhe kriminalizimi i saj, ku autori vetëm është Edi Rama, dhe kjo që tashmë është reflektuar edhe në kushtet që tashmë janë bërë publike, kushte që tregojnë dhe rrugën më të cilën mund të dalë Shqipëria nga kriza për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. I vetmi kryeministër në Europë, i cili e quan normalitet bashkëtesën me kriminalët dhe grabicit të pronës publike dhe votës shqiptarëve, është Edi Rama. Bashkimi Evropian refuzoi një qëndrim të tillë dhe u tregoi shqiptarëve se duhen të çlirohen nga kapja kriminale e shtetit të së drejtës, e qeverisë, e demokracisë dhe e lirive të tyre, autorit të cilave është kryeministri vendit ton Edi Rama. Korrupsioni, trafiku i drogës, pastrimi parave, koncesionet grabiqare, dhunimi pronës publike dhe pronës private, kapja e drejtësisë, janë ato që mbajnë larg dhe peng Shqipërinë nga Europa. Dhe përgjegjësi vetëm për këto plagë të thella dhe të rënda dhe për këto pengesë që i bëhet rrugës europiane të Shqipërisë është dhe vetëm një, kryeministri Rama. Të gjithë shqiptarët kanë kuptuar shumë qartë se me Edi Ramën Bashkimi Evropian është një objektiv i pamundur dhe një ëndër e paralizueshme për ta. Shqipëria s'është dos mund të jetë kur pengu i tij dhe dorëqja e tij është reflektimi më i pakët për përgjegjësinë e rëndë politike që rëndon mbi kryeministrin. Shqiptarët ja kanë dalë të bindin Europën se janë pjesë e saj, se e duan Europën, se kërkojnë të jetojnë me standardet e saj të larta demokratike dhe ekonomike, ndaj dhe e mbështesin masivisht projektin e Europës bashkuar, por shqiptarët e kanë gjithashtu shumë të qartë që pengesa e vetme për këtë ëndër dhe për rrugën drejt Bashkimit Evropian është Edi Rama. Dështimi i Ramës është individual, është personal, është i fokusuar vetëm tek ai, sepse ai zgjodhi të ndërtojë të ardhmen e tij, duke rënuar të ardhmen e shqiptarëve, të pasurohet në kurisë shqiptarëve duke i varfëruar ata. Zgjodhi t'i grabis ata, zgjodhi t'u prish qetësinë familjare shqiptarëve, zgjodhi që të detyrojë me qindra dhe mijëra shqiptar që të largohen nga Shqipëria për shkak të tokës së djegur që ndërton Edi Rama. Ndaj shqiptarët nuk të ndryshojnë asgjë nga bindja se Europa është e ardhmja e vetme e sigurt dhe një herazi vendimi i tyre është i prerë. Të largoj Edi Ramën si pengesën e vetme të kësaj të ardhmeje. Shqipëria është më afër hapjes negociatave, ishte më afër hapjes negociatave se sa vendet e tjera për shkak të shkatrimit të shtetit, kapjes shpërbërjes së tij nga kryeministri, sot ne jemi pas shumë vendeve të tjera të cilat ishin shumë më mbrapa ne shumë vite më përpara. Fqinjët tanë treguan maturi dhe pjekuri politike për të kaluar probleme shumë të ndërlikuara dhe shumë të komplikuara, por Edi Rama rënoi dhe arritjet e realizuara ndër vite me shumë sakrifica nga shqiptarët. Vullneti ynë për të mbështetur integrimin evropian dhe për të bërë çdo sakrificë është i pandryshuar. Ne nuk do të rreshtim së punuari për të ndryshuar realitetin tragjik shqiptar. Do të komunikojmë me gjithë miqtan dashamirës të Shqipërisë, në Europë dhe në botë, për të shpjeguar se sa e rëndësishme është Europa për shqiptarët dhe se nuk duhet ndonuar kush shqiptarët, por vetëm një njeri, Edi Rama, i cili ka zgjedhur rrugën anti-europiane dhe që shërben vetëm vetes tij dhe interesave të tij të ngushta personale, ndoshta dhe ndonjë interes tjetër që ne nuk e dim. Falenderoj në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për mbështetjen e pandalur asnjëherë ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve, si partnerin ton strategjik, që edhe mbrëm në një moment të zhgënjimit të shqiptarëve, ata i qëndrojnë në krah popullit shqiptar dhe Shqipërisë, i qëndrojnë në krah aspiratave të shqiptarëve për integrimin evropian. Asnjë faktor malign nuk do të cënoj dot
aleancën ton mbi 100 vjeçare midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe asnjë faktor malin nuk do të largojë dot aspiratat e shqiptarëve nga rruga e vendosur tashmë drejt Bashkimit Evropian. Faleminderit.